Kryetore, sinqerisht ju mundeni mja u don fjallën të gjithë dhe me bo replik, edhe se cili deputet këtu që është e ka shqyrzu rase në emën grupit parlamentar, jo kryetari i grupit parlamentar, s'ka problem, mundë me vazhdu, unë s'pata me asë kënd, ose asë kush s'pata arsye me bo replik. Asë kujës ju drejtova qoftë edhe u deklarova që unë s'po du mu lëshu në që ato gjona që një lëshu ju. Edhe prap ju zonjë, edhe juve zonjë, sinqerisht për të më kam vjen keq, mu për ty, që lësho është të gjona, oj zoj, nëse vërtet ju e ndini që populata dhe këj vend është në vështirësi, leni mërë këto polavra, leni mërë ajdet meri me qeshtjen, leni këto polavra, edhe qëro zoj, unë, apo më shemu këtu deputete, unë kom kërku mu testu dhe si më testu ende. Si om testu, zoj, ende, nuk ka këtu intervenime pa intervenime. Unë ftova publikisht, edhe poftoj edhe njëherë, ekipa shëndetësore duhet me ardhë këtu, me listën e deputetve, që të gjithë duhet të testojme, sepse jemi gjithë rezikuar. Po leni mo këto gjona, jo qeveria kjo. Qeveria Kurti nuk e patpru ato pandemin. Ardhë priti tërka, asko qeveri nuk o ka e zhvillon pandemin. Po leni këto polavra. Me thirëna seancë 10 orë me diskutu që ka bo qeveria Kurtit, që ka bo qeveria Tash. E si një gjendje, asë një propozim konkret me dhonë. Asë një pun me bo konkret. Veç lap, lap, por leni mos e bolë. Bolë se nuk kemi, na jemi ka infektohemi këto. Jo vetëm si individ, po dhe familje tona me polovrat e juja. Me polovrat e juja, të gjitha familje të mi ka i rizikojmë. Për me ju dhe nëjë tuve dhe ju dhe 10 orë debat kotë. Debat kotë. Nuk është në regull, nuk është në regull, zoj. Ministrë.